Do shkojmë drejt për së drejti në këto momente, do të ndjekim vetëm pas pak këtë kronik në presidencë, aty ku pritet që ministri i ri Leshaj do të kryej betimin. Lexojmë dekretin e Presidentit Republikës, në mbështetje të neneve 93 dhe 98, pika 1 të Kushtetutës, me propozim të Kryeministrit Edi Rama, Zoti Sander Leshaj emërohet Ministër i Brendshëm. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri Kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit Ministrave. Betohem. Duke falendëruar përfaqësuesit e medjave, ceremoninë e betimit deklarojmë të mbyllur.